Kjo është vera e dytë që kryeministri e Italisë Giorgia Meloni zgjedh të vizitojë Shqipërinë, këtë herë jo për pushime, por për një vizitë zyrtare. Edhe pse ajo do të vizitojë kampet e azilkërkuesve në Shëngjin dhe Gjadër, në kuadër të marrëveshjes së shumë përfolur me saj dhe homologut shqiptar Edi Rama, një sër pikpyetjesh tashmë janë ngritur. Kjo nisur dhe nga stuhit politike dhe mediatike të ngritura pas publikimit të dokumentarit nga Rai 3 me dritëhije të forta mbi qeverinë Rama. Kryeministri deklaronte se po nxihej Shqipëria për të sulmuar Melonin, e kjo e fundit dërgonte përqafime sensibilizimi nga Roma për fqinjin shqiptar që për te Adriatikut u fut në një debat të madh. Edhe sot, kryeministri Edi Rama e pati një shpjegim ndaj shqiptarve duke thënë se nga për te i detit po hidhej balt mbi progresin e vendit që ai drejton. Por kush janë objektivat reale që ka vizita e Melonit nesër në Shqipëri dhe çfarë mesazhi kërkon ajo të përcjellë në këtë periudhë të trazuar politike? Si lexohet kjo vizitë nga mediat italiane, ato që raportojnë, investigojnë dhe kritikojnë? A ka lidhje vizita e Melonit me dokumentarët e Rai 3 dhe apo përpiqet ajo të jap një përkraje homologut shqiptar? Ndërkaq, opozita e vendit ka vendosur të rikthehet protestave duke i dhënë fund akordit të paqes të vendosur pak muaj më parë me mazhorancën për zgjidhjen e krizës. A është protesta lëvizja e duhur dhe sa do të qëndrojë e ndezur këtë herë flaka e revoltës opozitare? Kush janë planet e saj për të përballur me një qeveri që për post skandaleve po projekton planet për mandatin e 4? Pas siglës do të jemi në studio për të bërë një analizë mes Tiranës dhe Romës për atë që gjen dhe do të lër pas vizita e Melonit. Sigur. Një vit pasi kaloi pushimet private në Vlorë, kryeministja e Italisë Giorgia Meloni do të zhvilloj këtë herë një vizitë zyrtare në Shqipëri. Ajo do të udhëtoj drejt zonës së Gjandrit e shoqëruar nga homologu shqiptar Edi Rama, ku do të inspektoj punimet në dy qendrat që po përgatiten për pritjen dhe strehimin e migrantëve. Teksa punimet po shkojnë drejt fundit, Meloni pritet të vizitoj ambientet që po përgatiten në përputhje me marrëveshjen mes Italisë dhe Shqipërisë nëntorin e vitit të shkuar, ku Tirana dhe Roma u dakordsuan për të pritur azilkërkuesit e kapur në detin Mezdhe, kërkesat e të cilve janë duke u përpunuar. Qendra do të strehojnë deri në 3000 azilkërkues brenda 5 viteve, ku qeveria italiane do të mbulojë çdo shpenzim, përfshirë edhe kujdesin shëndetësor. Vizita e Melonit në Shqipëri vjen pas një sër debatesh në Tiranë dhe Rom, të shkaktuar nga publikimi i dy dokumentarëve nga televizioni Rai 3 si dhe përfshirjen e kryeministrit Rama në replika me mediat italiane. Për të folur pra për vizitën e kryeministres italiane Giorgia Meloni, pse vjen ajo, për të komentuar edhe videomesazhin e sotëm të kryeministrit Rama, i cili foli për reportazhin e Rai 3 të transmetuar një ditë më parë, për cilin tha se i ngjante një dosje të sigurimit të shtetit pa fakte dhe dokumenta dhe e mbushur me thashë theme, por dhe për opozitën, e cila pas këtij dokumentari, pas këtij reportazhi ka vendosur të rikthehet protestave. A është kjo rruga e duhur dhe cilat janë synimet e opozitës? Kam kënaqësinë të kem në studio zotin Ilir Metaj, deputet i Partisë Socialiste. Mirëmbrëma. Mirë se erdhe në NAU. Eno Bozdo, antari kryesisë së Partisë Demokratike. Mirëmbrëma, Eno. Mirë se erdhe Martin Leka, gazetar pena.al. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Mirë se erdhe Lavdrim Lita, faktor.al, gazetar. Mirëmbrëma. Lavdrim, dhe në lidhje Skype, me cilën do ta nis në fakt emisionin sot, është dhe Melisa Braçi. Melisa është aktiviste, antare e Forca Italias. Melisa, mirëmbrëma. Për para se ta analizojmë ne në studio, dua të të pyes çfarë thuhet në Itali, si raportojnë mediat atje, si e lexojnë ato vizitën e Tiranë? Faktikisht erdha kjo vizitë, është një nga vizitat më të përfolura paraprakisht. Domethënë, nëse gjitha vizitat e tjera të kryeministrave dhe të kryeministrës Meloni janë diskutuar pasi ka ndodhur, kjo po diskutohet para se të ndodhë, sidomos edhe nga partitë politike të opozitës, pra partitë e majta. Për shembull, mund të marrë parasysh komente që janë bërë nga dy krerë të opozitës, nëse mund të themi, Carlo Calenda dhe nga shefi për marrëdhëniet me jashtë i
Partisë Demokratike, që është partia e majtë këtu, sa i përket të vizitës së saj, ku njëri e quan si kartën e fundit të Melonit për kundrejt zgjedhjeve europiane që mbahen me 8-9 qershor. Dhe tjetri e quan si një biznes, pra Partia Demokratike e quan si një biznes i mallë që vendos mes qeverisë italiane dhe asaj shqiptare, ku në fakt akuzon më së shumti qeverinë dhe faktorët të qeverisë italiane si që marrin oportunitetet e kësaj marrëveshje. Fakt nga mediat quhet si një vizitë blitz, pra ndryshe nga ajo çfarë parashikohet dhe çfarë thuhet nga mediat e tjera në Shqipëri apo qoftë edhe agjencitë zyrtare. Çfarë do të thotë një vizitë blitz në ç'kuptim? Pra pa parashikuar e pa programuar? Dhe me thënë që nuk ishte e programuar shumë kome, përbarë si që programohen shumë vizitat e tjera të qeverisë italiane. Pra ka vizitat që programohen edhe me shumë muaj dhe me shumë vite para. Dhe kjo ndollë u gjet një arsye që është kjo e javës italiane, ku faktikisht vetëm javë italiane nuk mund të quajmë, sepse aty në fakt Giorgia Meloni po vjen për të proklamuar një marrëveshje që është në favor vetëm të saj politik, pra mund ta quaj. Okej, në favor të saj politik, dakor. Po. Po. Se qeverisë italiane dhe të italianëve. Por nuk e lidhin me as pak me dokumentarët e rajt, me reportazhet e rajt, pra si një mbështetje edhe ndaj kryeministrit të rajt? Jo, këtu nuk e lidhin sepse nuk është se janë të interesuar italianë se nëse Rama bie nesër apo sot. Pra nuk është se është në interesin e tyre, plus që shumë media nuk e jehonizojnë lajmin që je për ajtre, si që dije në raportet e medjave në gjithë vendet, nuk ashtu janë edhe këtu. Ndërsa, sa përket Ramës, nuk është se përflitet Rama, përflitet Meloni, sepse këtë marrëveshje përflasin vetëm opozita, nuk mund të përflasin forca qeveritare. Që i vetëmi diskutim tu është kundra Meloni. Por që në mendimin tim që kjo mund tjetë edhe një favor që Meloni i bën Ramës në kuadrë të miqësisë të tyre, sepse unë si pas informacioneve të mija, me aqë miqësi sa kam edhe të frateli d'Italia, ka një miqësi, jo vetëm me Meloni Rama, po ka një miqësi të gjithë faktorët e frateli d'Italia s'kan miqësi dhe raporte biznesi në Shqipëri. Kështu që është një favor i ndërsjellët si pas me e kjo vizitë. Një favor i ndërsjellët. Okej, pra, me ajsa the, me ajsa kuptova, ledzohet si një kartë e fundit për zgjedhjet që do të mbahen këtë fundjavë në Parlamentin Europian. Është një kartë e fundit sepse Meloni nuk mund të luaj me politika tjera europiane pra në zgjedhje europiane. Nuk është një forcë ashtë shumë pro-europiane që sa të ndërmarë ose të proklamoj të tjera politika. Politika vetëme që mund të proklamoj është ajo e migrimit dhe kundra migrimit, si që ashtu edhe për arsyen për cilën hyri një qeveri. Kështu që e vetëmi a gjë që ka ndorë tani është jo, që të shfaqet para italianve si një mbrojtse e italianve dhe e kufive italianë. Okej, duke qënë se kartën e emigracionit e ka patur pikën e vetë më të fort. Mirë, Melisa, të falenderoj për këtë shpjegim që nga bërë, se si ledzoj në Italit paktën kjo vizit e Melonit në Tiranë. Falemderit. Lavdrim, po e njësë me gazetarët, fillimisht, për para se të shkoj të dy politikanët, po themi. Vizita e Melonit, vetëm për zgjedhjet parlamentare, apo dhe një qokë që i rikthen në Ramës? Për mendimin tim janë të dyja. Është vërtet që Italia dhe gjithë Europa është në fushat zgjedhore për Parlamentin Europian. Sot në disa vende fillohet votimi qërë sot dhe me datën 8. Dhe sigurisht tema preferuar e Melonit prej viteve në opozit, por edhe dy viteve tash në qeverisje, ka qenë luftimi i migracionit. Italia është lënë vetëm në përballjen e këtij fenomeni migrator nga Afrika drejtë Europës. Italia
çdo vit ka mbi 200.000 emigrant afrikan që janë në kufit e territorit të saj dhe hynë në mënyrë të paligjshme dhe sipas marrëveshjes së Dublinit, çdo vend që hyn emigrantët ka të drejtë që të bëjnë dhe kërkesë për azil. Pra, nuk ka një mekanizëm shpërndarës në vendet të tjera të Europës. Dhe ka gjetur këtë mekanizmin me qeverinë shqiptare, mekanizmin demotivimi, pra ju thot këtyre qytetarëve afrikan, mos hajdeni në Itali sepse nuk po shkoni në Europë, po po ju çojmë në Shqipëri. Kjo është logjika që Meloni ka ngritur marrëveshjen me qeverinë shqiptare dhe e shet në këtë mënyrë, si një gjë që ajo po bën për popullin italian dhe ka gjetur një popull mik në Shqipëri, një qeveri mike që po e ndihmon në këtë problem. Këtu pastaj në Shqipëri ka problematika të tjera, është vendimi i gjykatës kushtetuese që ka hapur një derë tjetër sepse ka bërë qeverinë shqiptare bashkëpërgjegjëse për kampet e ngritura në gjatë, që do thotë investime, jo vetëm në perimetrin e sigurisë së jashtëm, të ruajtjes fizike me policë, por edhe ndihmë spitalore, klinika, që këto qytetarë afrikan kanë të drejtë edhe të kërkojnë azil në vendin tonë, nëse ju refuzohet azili nga qeveria italiane, nga shteti italian. Pra, vendimi e bën qeverinë shqiptare bashkëpërgjegjës në trajtimin e afrikanëve. Është një gjë e pakërkuar nga Shqipëria, nga qytetarët shqiptar, sepse Edi Rama ka fituar zgjedhjet në mandatin e tretë me gjëra të tjera dhe jo duke ju thënë që do vinin në emigrantët afrikan në gjatë, apo jo. Mirë, po ndërkaq që ka tagrim për ta bërë këtë si kryeministri i vendit edhe për të marrë vendime. Gjykata kushtetuese ja ka lejuar, ja ka njoftur këtë të drejtë, por e ka bërë bashkëpërgjegjëse. Kur them bashkëpërgjegjëse do të thotë që do paguhen miliona euro për të krijuar infrastrukturën dhe do të angazhojë qindra njerëz në mos mira njerëz për të ruajtur perimetrin dhe kjo është një angazhim që qeveria shqiptare nuk ka bërë transparencë, ka bërë marrëveshjen pra protokollin e parë dhe nuk po ja thot tani, po e nxjerr sikur ky po bëhet shpëtimtar një problemi italian, por jo për interes të qytetarëve shqiptarë. Çtaksirat kanë qytetarët shqiptarë që të paguajnë nga taksat e tyre për të mbajtur në qendra trajtimi e emigrantëve afrikan. Nuk është një problem shqiptar. Ja pyet zotin Metaj, çtaksirat kanë qytetarët shqiptarë thot lavdërimi për të paguar për emigrantët afrikan. Nga taksirat i kostos financiare nuk ka asnjë taksirat dhe nuk ka për të ndodhur kjo, sipas marrëveshjes së nënshkruar. Nuk paguan asgjë qeveria shqiptare. Të gjitha shpenzimet e ndërtimit të kampit janë marrë përsipër nga qeveria italiane. Sigurisht që qeveria shqiptare është merr përsipër kryerjen e detyrave të përditshme të saj, sepse kontrolli i territorit është një detyrë e përditshme. Në ushtrimin e detyrës nga forcat e rendit apo të organeve që merren me këtë detyrë. Më duhet të them që ardhja e Meloni këtu është patjetër një pse jo një koordinim agjenda, sepse në fund fundit kryeministri Rama dhe kryeministja Meloni kanë një marrëveshje në një kaos tek e cila besojnë fort, kështu që është më se normale që dhe të koordinojnë agjendat e tyre. Tek e fundit nuk ka asgjë të keqe nga kjo koordinim agjendash, përveç se në çka kuptim koordinim agjende. Qoftë edhe vizita e Melonit, sepse dëgjova pak më parë që ishte një vizitë pa planifikuar. E blitz e quajnë mediat italiane. Po, pra, do të thënë është një përshtatje agjendash sipas zhvillimeve të momentit, kështu që nuk ka asgjë të keqe për sa kanë një marrëveshje në një kaos tek e cila besojnë fort, dhe që për mendimin tim është një kaos mjaft e drejtë, kështu që nuk ka asgjë të keqe në koordinim agjendash, aq më tepër kur vet fjalë midis Italisë dhe Shqipërisë. Okay. Nuk besoj se qytetarët shqiptar kanë kauzën e trajtimit të emigrantëve afrikanë, se do të kenë prioritet qytetarët afrikanë, që do jenë në gjatë, apo jo? Nuk besoj se kjo është një interesin e qytetarëve shqiptar. Nuk besoj se këto ja ka thënë ndokush nga qeveria në detyrë, që këto investime që do bëhen, qoftë dhe rialokimi këtyre forcave spitalore, ushtarake, apo policore në rrethinat e gjatrit, apo aty afër, nuk është se ka qenë një gjë që jeshtë në fushat elektorale, apo është bërë transparencë. Po është në fushat elektorale të kujtë, sepse kjo është një marveshë që bërë më pas, dhe nuk ka lidi me fushat në elektorale. Ti nuk në fushat elektorale nuk mund të parashikosh një gjarit apo situatat që mund të ndodhin, dhe të thua shkjo është një gjarit që ndodhi tani, po ne nuk po e marrim parasysh me qënëse nuk e kishim parashikuar në fushat elektorale. Si do qoftë, nuk jemi duke thënë që është shumë cinike. Nuk është një gjarje. Po pra, po është shumë cinike. Nuk po vinë afrikanët në Shqipëri, po shkojnë në Itali dhe po vinë në Shqipëri. Afrikanët apo kushdo qofshin janë qytetarë të botës. Dhe më duket
pak si cinike të flasësh për njerëzit sikur janë mall. Sidoqoftë jemi duke folur për një problem që është migrimi që nuk është një problem as thjesht i Italisë apo Shqipërisë, është një problem botror. Dakor. Vjet re sepse vjet re se rreth gati 3% e popullsisë së botës i përket emigrimit dhe sipas raportit të OKB-s do të jetë rreth një shifër rreth 4% e rritjes së popullatës vendeve në zhvillim që do të kthehen në emigrim apo në forca thithe për vendet e zhvilluara. Kështu që këto janë marrëveshje dhe zakonisht PE-ja. Jo, ja, sa ta mbarojnë këtë diskutim bash. Po zoti Mete, po. Po pra, jam duke thënë që nuk janë marrëveshje risi, sepse marrëveshje të tilla për ndalimin e fluksit apo për dekurajimin e fluksit të emigrantëve BE-ja ka bërë edhe në vite më parë, mund të kujtojmë në 2015-ën pati një sforcim të madh të Bashkimit Evropian duke përdorur ndihmën ekonomike për vendet e treta që të ishte kjo një barierë për uljen e fluksit të emigrantëve. Sigurisht, po them që ata nuk e kanë interesin qytetarët afrikanë, qytetarët afrikanë nuk po vinë në kufirin shqiptar, ata po importohen në Shqipëri. Jo, jo, shko të pra, nuk po vinë ata dhe ne kemi detyrime humanitare fal, për ta. Është një gjë tjetër sepse kryeministri ti importon paket nga Italia për në Shqipëri. Të dëgjova. Ideja është që duhet jemi edhe të saktë në ato që themi. Sikurse edhe është përcaktuar qartë nga kryeministri Rama, emigrantët që do të vinë në kampin e gjatë do të jenë ata të cilët do të shpëtojnë në det. Pra jo ata që do të mbrinë në tokën italiane. Dhe kjo bën një diferencë të madhe. Këtu futet edhe operacioni humanitar i shpëtimit përveç të tjerës, po dhe qoftë edhe ai i ardhjes ndihmë të Italisë në një moment kyç, jo vetëm për Italinë, po në përgjithësi për emigrimin në rrethinën e Mesdheut apo vetë Bashkimit Evropian. Kyde. Vizita e Melonit nesër, qok për Ramon, ju si e lexon apo? Ja, un besoj që qartësisht në median italiane? Ja, nuk besoj se kjo është çështja, apo qartësisht në kulmin e fushatës të gjithë vendeve të BE-s në mënyrë me faza për zgjedhjet e Parlamentit Evropian. Dhe zgjedhjet e Parlamentit Evropian kësaj radhe janë zgjedhjet që kanë rëndësi për të ardhmen e bllokut. Me kryeministrin e Italisë, e cila emigracionin e ka pasur kryefjalën e fushatës saj elektorale. Premtimi i saj kryesor për italianët kur ka ardhur në pushtet ka qenë zgjidhja përfundimtare dhe vendosja e vjet kuqe ndaj qëndrimit të Evropës, zgjidhja përfundimtare e problemit e emigracionit dhe Italia me drejt. Italia është përballur veçanërisht në dekadën e fundit pa ndonjë solidaritet të madh nga vendet e Bashkimit Evropian, duke përballur fluksin më të madh ndoshta të emigrantëve në kufinjtë e saj, Italia dhe Gjermania. Okay. Normalisht puntoj fort të kjo, arriti të merë të Ramës një marveshje, për të mirën e Italis. E Italis jo tonën, si shtot? Po, absolutisht jo tonën, sepse historia e, do më thënë, qështja nëse Shqipëria është e aftë, apo jo, të ofroj një shërbim tjilë, qështje shumë e madhe, shumë e thellë. Jam dhe akord me atë që thotë Zoti Lita që vendimi gjykatës kushtetuese, dhe kjo është temë e nxehtë, e detyron qeverinë shqiptare nesër të filloj të shpenzoj dhe të buxhetoj, por problemi i parave që dalin nga buxheti i shtetit është problem, por nuk është ky problemi i madh. Duhet jemi shumë të ndershëm dhe të flasim drejt dhe qartazi, emigrantët afrikan në tokën shqiptare do të jenë dhe problem social, jo vetëm për sot, por edhe për dekadat që të vinë, nëse kjo marrëveshje do të realizohet ashtu siç është menduar. Dhe problemi kryesor që ka sot Evropa dhe problemi që ka dhe nesër Shqipëria në Evropë është problemi i emigracionit. Dhe me të hapur një portë e tillë, Shqipëria nuk e di çfarë do ndodh, por unë di që ne kemi hapur portën pa ne kërkuar kërkush, vetëm për një favor. E ka kërkuar Italia për interesat e saj dhe kryeministja italiane ka gjithë të drejtën ta kërkojë këtë gjë. Dhe vendime të tilla kaq të rëndësishme, të hap pjesë e një kapitulli të ri të Shqipërisë. Bërja pal në një mekanizëm shumë të diskutueshëm, edhe në kuadrin apo suazën e të drejtave të njerëzit. Të një mekanizmi komplet të ri të trajtimit të çështjes së emigrantëve, sigurisht që për Shqipërinë minimalisht një kryeministër serioz, nuk është ky rasti më radhë. Shqiptarët e ke fjalën. Patjetër që këtu kërkohej një nuk them formë referendumi, por këtu kërkohej një konsultim shumë i madh për atë çfarë do të ndodhë, sepse kam përshtypjen që asnjë nga ne nuk e artikulon siç duhet. Shqipëria është futur në një lojë shumë herë më të madhe, vetëm për një tekst kryeministrit,
një loj që edhe vende shumë të rëndësishme, shumë të zhvilluara dhe shumë të forta ekonomikisht bashkimit evropian, nuk e përballojnë, nuk e përballojnë. Edhe ju e praktikisht shpejt si kaos këta, opozita flas. Prisni, dhe mendoj që të kërkosh një kryeministri me këmbë tokë dhe i ndërgjeshëm, që pavarësisht, le të themi, dëshirës mirë për të ndihmuar Italinë dhe atë e kemi të gjithë, të bëhet pjesë në këtë mekanizëm, i cili për më tepër është i diskutueshëm, që sjell jo vetëm implikime buxhetore për ne, për një vend shumë të varfër. Por sjell, nuk është e vërtetë ajo. Për të gjitha po, çfarë do ndërtohet në kamp do ndërtohet nga italianët. Por sigurisht që sjell implikime sepse ata nuk janë njerëz që dorin të izoluar si në burg. Ata do lvizin, ata do thon duhet rrujtja e territorit, duan shërbime humanitare nëse do ketë nevojë. Pra janë gjëra shumë herë më komplekse dhe ndërveprimi i ati kampi me popullantët vendase do cilë dhe problemet të tjera dhe shpresojmë të mos ndodhin këto. Çfarë probleme? Do sjellë probleme sepse janë të huaj në një vend si Shqipëria. Ti jeni sigurt që do sjellë dhe këtu do jemi për të diskutuar. Ne kemi hapur një derë me aventurizëm, kemi hapur një derë që edhe sikur të ishte kërkuar me forcë së madhe, do të ishim menduar 2 apo 3 herë për ta hapur një derë të tillë. Dhe për më tepër kur e hap këtë gjë, pra praktikisht, di çfarë jemi duke thënë emigrantëve? Që për ta hapur ne emigrantëve jemi duke i thënë që ju bëni çfarë të doni, por në Itali nuk mbrini dot. Tutje faktit që fluksi që përballet Italia me 3000 emigrantë që do procesohen në të njëjtën kohë në euro është pothuajse i papërfillshëm. Ne e kemi thënë këtë dhe një popull i cili gjysmën e tij e ka në emigracion. Sigurisht që do mendoj 2 apo 3 herë për ta bërë. Imagjinoni, bëjmë një ushtrim mendor për ta bërë edhe më interesant bisedën. Imagjinoni, prisni, jo, tani më jepni kohën time sepse unë dëgjova 20 minuta zotrinjt. Mendoni sikur, si ishte 20 minuta, fakt, Mendoni sikur kjo marrëveshje, këtë marrëveshje Italia ta kishte arritur 30 vite më parë me një vend tjetër, me një vend X. Dhe mendoni që gjithë shqiptarët që shkonin në Itali praktikisht do përfundonin në brigjet afrikane. Çfarë do të mendonim ne për këtë gjë? A është kjo sjellja e duhur e një vendi i cili e ka patur emigracionin temë kryesore? Dëgjoj, se kjo është një çështje shumë e gjerë. Kjo është çështje shumë e gjerë. Çështja e emigracionit, kjo marrëveshje që kanë bërë, ne kemi diskutuar faktë, po mendoj që pak te vizita e Meloni. Që flasin sepse është temë e përgjithshme. Ne dalim dhe flasim në emër të humanitetit njerëzor. Normal. Se tashmë është fakt kjo, zoti Bozdo. Patjetër është fakt. Janë ngritur apo jo? Po patjetër, patjetër. Në një farë mënyrë vjen dhe ti inaugurove apo kampe? Qeveria që ka përzon 1 milion njerëz nga ky vend, i ka përzon praktikisht. I ka thënë zhdukuni se nuk është ky vend për ju. Që ka futur në depresion një popullat të tërë. Ku të gjithë duan të ikin. Dhe tani në emër, të humanizmit njerëzor, kërkon të hapi derën për 3000 afrikan, edhe ky është qendrim jo vetëm kontradiktor, po hipokrit. Është një qëndrim hipokritik kësaj qeverie dhe ju siguroj dhe këtë e them, nëse në komentin tim të fundit kishte doza politike, në një gjë nuk kam doza politike. Tema të tilla janë tema shumë të nxehta për një shoqëri. Tema të tilla nuk mund të ndërmerren në fshehtësinë më të plot dhe të konsiderohen fakti kryer kur shoqëria shqiptare, kur politika shqiptare nuk kishte fare ndjenjë të çfarë. Do ka qenë në nëntor të vitit që kaloi kjo marrëveshje, mos të rikthehemi. Ne po flasim për këtë marrëveshje, për bazat e kësaj marrëveshje apo jo. Ka bërë ndonjë luftë të madhe kundër. Opozita nuk ka fare çfarë përveç qëndrimit të saj, që është shprehur shumë skeptike dhe kundër kësaj marrëveshje, nuk ka fare çfarë të thotë. Tashmë fakti kryer. Nuk e rikthem marrëveshjen, unë e di që është fakti kryer. Ratifikuar në parlamentet për kase. Por rrethanat e kësaj marrëveshje, dhe veçanërisht temat shumë të nxehta dhe dashura për mazhorancën të drejtësisë njerëzore dhe dhënies mundësive pasi i kemi përzënë shqiptarët, t'i japim të drejtën afrikanëve që të vinë tokën tonë, kjo është një temë shumë e madhe. Dhe personalisht do ta një kryeministër që e mendon kështu, minimalisht e diskuton dhe hedh për diskutim të fort publik. Por mbetemi tek vizita. Po nuk është ky rasti më rëndë. Nuk është ky rasti më rëndë. Mbetemi pak te vizita e Melonit, se okay, çështja e marrëveshjes për emigrantët ha debat, e kemi diskutuar shpesh herë këtu po. Ela ju thatë që pastaj ti rikthehemi video mesazhit. Ju thatë pak më parë që opozita nuk e kishte kauz. Nuk e kishte në fakt kauz. Janë dukur pak të kompleksuar në trajtimin e kësaj çështje. Jo, nuk është se kanë qenë shumë të kompleksuar, po për mendimin tim, në opinionin tim, kanë bërë shumë mirë, sepse
po të analizojmë marrëveshjen, gjithë historinë e marrëdhënieve të refugjatëve shqiptarë me anijet e famshme tjera tjera, do më thënë do një analizë komplekse dhe është gjë të cilën opozita e kupton dhe mirë ka bërë, sepse... Prandaj ka heshtur, thua. Prandaj ka heshtur. Një sekund, nuk ka heshtur. Vizita... Pa dyshim. Opozita nuk ka heshtur. Ka marrë një qëndrim shumë skeptik dhe shpeshherë dhe kundërshtues në këtë gjë. Opozita nuk ka heshtur. E ka çuar në gjykatë shtetësore. Opozita nuk ka heshtur. Tani. Mirë. Po, kjo është. Por vetëm te vizita e Melonit. Dhe jo, jo, se ka tema, ore, këtu ka tema shumë të rëndësishme që është kriminalizimi. Më fal, jo, mbiet antërpresën. Jo, jo. Problemi është që opozita ka 1000 arsye që të kërkojë rrëzimin e Edi Ramës që nesër, por lidhur me marrëveshje, unë mendoj që nuk ka asnjë arsye ta kërkojte. Pse? Sepse një marrëveshje e tillë është ligjëruar nga gjykata kushtetuese, një marrëveshje sipas kryeministrit. Por përderisa e ka quajtur marrëveshjen të ligjshme. Jo, jo, nga pikpamja ligjore, por marrëveshja ka një pikë, ka një pikë, ka një pikë, ka një pikë, ka një problematik morale shumë të fortë. Nuk problematika morale, unë them që rrit i kemi pyetur në njerëzit nëse duan që këtu të vinë emigrant e kryeministit i kemi pyetur po edhe në Shqipëri sepse emigrantët po lërin imazhin e Shqipërisë në kujdesin për shqiptarët që na kanë ngelur këtu i kemi pyetur në njerëzit që janë në Shqipëri po i kemi pyetur bëjmë vetëm një marrëveshje që shkuan në Itali një koment për vizitën e Melonit italianët i kanë pyetur italianët i kanë pyetur të vetët dhe kanë marrë vendime të bazuara ne i kemi pyetur shqiptarët minimalisht lezionë çfarë mendojnë për këtë gjë patjetër po ja ta përfundoj zotin Lega nuk mendoj që këtu duhet të vinë afrikan. Vizita e Melonit nesër, shkurt i bie. Jam bëhem u kam pikën e Kjo nuk është top për afrikanët, kjo është top për shqiptarët. Se ka vendosur. Jo, kjo është top. Ka gjetur shumë njerëz të botës lirë. Jo, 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 lëreni këtë. Jo, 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 këto janë slogane. Dhe gjithë, kryeministri ka slogane. Jo, tre veta nuk do kuptoni. Jo, ka fiks këtë, që Kosova për shqiptarët nga ana financiare është zero. Dhe ju kuptoni që është gënjeshtër. Ju e dini fare mirë që është gënjeshtër. Unë kuptoj që nuk është gënjeshtër, por nuk është vërtet. Le ta verifikojmë të. Po, po të jeni të sigurt që kjo është e vërtetë. Kanë ndërtuar kampin në Shëngjin? Që nuk kanë ndërtuar asgjë në fakt, po kjo është. Po, jo, është. Do të kanë ndërtuar nesër. Kambi i pritjes së parë në Shëngjin dhe më pas janë ngritur ka, është ngritur kampi. Po, po, është ngritur vetëm zyrat e procesimit, po jo kampin vetvete, po s'është, nesër. Kambi po ngrihet në gjadër. A gjadër po, prandaj. Po, po, s'ka asgjë. Domethënë, zyrat e pritjes janë fillimisht në Shëngjin dhe nga aty nuk dalin fare nga kjo zyrë dhe shkojnë deri në gjadër. Ju kuptoni fare mirë thelbin e diskutimit dhe nuk është kaq e thjeshtë. Dhe s'ka për të kaq e thjeshtë dhe ka për të shumë e komplikuar. Ne mendojmë se është e komplikuar sepse nga ana e problematikave sociale është zero sepse ata nuk do të dalin. Jeni më shumë optimist nga ç'duhet në këtë pikë. Un flas jeni më shumë optimist. Jo optimist. E dini atë që kam parë që nga 10 bangladeshas që vinë sipas statistikave zyrtare që vinë me leje pune 8 kërcasin dhe ikën në Evropë. Edhe nga pikpamja ligjore nuk ka asnjë problem, po e dini që ikën. Po nëse Italia do t'i merrte anijet nga aty dhe do të thoj ikni nga Shëngjin jeni avlorë. Por ky është problemi italian, ky është problemi italian, pse duhet bërë patjetër problem shqiptar. Ne do të lutem dalim pak nga kjo. Zoti Metaj, kishit një replik? Replik. Në fakt brenda pritshmërive, po kur dëgjoj një retorik dhe një narrativ të tillë nga përfaqësuesi foltores, më thënë, e kuptoj tamam pse personazhe të tillë të një tragjikomedie vazhdojnë të thonë atë skenarin që u ka ngulitur në koka i zotria atje lartë dhe nuk arrin t'ja pranojnë vetes që ndërko sala është boshatisu, audiencë është larguar, ma dje nuk kanë durim të dëgjojnë as muret. Ato i themi një shqiptarë, do braktisin, po braktisin shqiptarët, mos më ndërpri, zotri se mos të ndërpreva. Po thuaj mësou të dëgjosh, mësou të dëgjosh, se për të menduar e kuptoj që s'dit mendosh. Jo, jo, mos nxem. E kam tonje të folit normal të. Mos më nxem. Ke problem? Qetso. Jo, unë qetso. Jam mos e qet, bile jam i zvarritur nga ajo që dëgjova. Ndërkohë më vjen edhe shumë siklet që si arrin që një njeri përfaqësues politik të thotë kjo është toka e shqiptarëve, këtu nuk u pyetën. Nuk u pyetën. Kush jeni juve? Nuk u si su vjen rënd për këtë retorik, kjo është toka e shqiptarëve, su takon ti edhe. Mos më ndërpri zotri, mos më ndërpri. Patjetër që duhet të flet me një emigrant, kam qenë emigrant në Itali unë. Shumë mirë. Pa pranim të marrë. Jeni pari që duhet të dini kush është marrëveshje. O zotri, ka mundësi të më lësh të flas?
Sepse kur folët ju së ndërpreva, jo me idejnë që isha dakord me ato që thatë ju. Po dhe unë, edhe unë së ndërpreva, po bëjmë një debat. Po mos më ndërpri, jo se kam debat, e kam pjesën timet, minutajit dhe të folëri. Që paru referuat, folët 20 minuta, kur folët 2 minuta. Kështu që mos më ndërprisni. Mos më ndërprisni, mos au të dëgjoni. Nuk jeni ju pronari tokës shqiptare dhe fatmirësisht shqiptarët nuk e kanë as pak mentalitetin tuaj racist. Mos fol në emër të shqiptarëve, fol në emër të asaj që përfaqëson. Si, si. Mos fol në emër të shqiptarëve, fol në emër të Partisë Socialiste. Po ju folët në emër të shqiptarëve, thatë kjo është tokë shqiptare, nuk afrohet asnjë huaj këtu. Sa thash kështu? Po kjo nuk është mentaliteti i qytetarëve europian. Ju syze dhe me vesh gabuar. Nuk e thash kështu fare. Ajo që thash unë për ta sjellur me një tjetër është minimalisht shqiptar. Lini këto batuta mediokre me syze dhe me janë shumë mediokre në nivel tjetër. Nëse vini për të folur këtu me ne, pak të ngrihuni, mundoni të ngrihni lartësinë e tryezës. Patjetër. Lini këto batutat e syzeve. Ku qëndon kundërshtia? Toka e shqiptarëve tha. Toka e shqiptarëve. Duhet të ishin pyetur dhe shqiptarët. Shqiptarët, shqiptarët janë popull emigrant, kanë emigruar në gjithë botën. Nëse do të gjenin atje një mikpritje të zotërisë këtu përfaqësues që do të thoshit theuni pas sepse kjo është toka jon. Kuptohet që do të kishim të bëni me situata që këtë i keni bërë Italisë ju. O zotë, ka mundësi të mos polela, mund të thoni pas mund të shkoni në Greqi. Sepse rrysha e saj do të flasë. Anglia, ore mbani debatin tani, po duash dëgjoj, po duash mos dëgjoj. Anglia i thotë, o zotri, më li të flas mua, mos më ndërprit. Shkoni ktheuni mbrapsh, shkoni në Ruan. Bash bisedim, po çfarë zotri? Bash bisedim. Bëjnë me qetësi. Zot, po jo pa me shumë qetësi, po tani nuk mund të themi faktet pa qenë dhe pastaj të vemi pas atyre. Fakti pa qenë është që emigrantët dhe nuk më vjen fare mbarti them afrikan sepse mund të jenë afrikan, amerikan latin, europian janë të tërë të barabartë. Dhe nuk ka pse i themi po vinë afrikanët tu. Po vinë qytetarë, emigrant. Janë emigrant, po po. Po vinë. Më kujtojnë ata njëherë në kohë në Itali apo në Greqi. Ne shkojmë në afrikan, nuk po gënjejmë. U thoshin mama mia i albanezi. Ka mundësi sepse në afrikan po shkojnë mo zotri. Po çfarë rëndësi ka mund të jenë dhe nesër pas nesër amerikano latin? Po shkojnë amerikano latin. Po po them këto qytet, po këto janë emigrant. Po, po këto faktikisht janë afrikan. Po mundet mos jenë afrikan, mundet të jenë raca të përzierë. Ku e dini ju? E para, dhe e dyta jemi duke folur në Lampedusa, nuk janë në Amerikës Latinë. Emigracioni është një krim i grupit strukturuar dhe ka linja të tilla. Ka linja të tilla. Ka linja të tilla. Ju lutem. A juve jeni ndjeni të gjitha linjave? Ekziston dhe kjo linjë që të vinë nga Afrika dhe qytetarët që janë në kalojnë në një moment tjetër pastaj që është që shkojnë nga Argentina në Libi për të ardhur për të shkuar në Itali, nuk është e vërtetë. Po ti jesh i sigurt që ka dhe qytetarë jo afrikan që janë kapur në anije dhe janë shpëtuar në mes të detit. Dhe s'kan qenë të gjithë afrikanë. Po mesme shkojnë në Libi. Po pra sigurisht që më lini të mbaroj, ja pra që si janë afrikan. Dhe Italia. Mos ngecim te ky debat. Po pra mos të ngecim. Çfarë do që të jenë? Okej, pa diskutim. Marrëveshja jonë me Italinë e thash edhe më parë dhe theksova, bëhet fjalë për emigrantët të cilët do të shpëtohen në det. Jo emigrantët që mbërin tokën italiane dhe pastaj vinë në Shqipëri në kampën e gjarit. Dakor, këtë kemi të qartë, kemi diskutuar plot herë. Jo, nuk e kemi shumë të qartë, ose të paktën zotëria para folës nuk e kishte shumë të qartë. Vazhdo debatin, mos fol për zotërinë se unë kam të qartë, po vazhdo, mos u merr, vazhdo retorikën për zotërinë. Po ti më ndërpreve dhe po thoshe bim debat, tani thua mos u merr me zotrinë. Po mos më referoj mua. Po pa tjetë që do të referojmë, se për sa duaj gjera të gënjeshe, ta më duhet të them faktit dhe vërtetë. Që që më li të mbaroj unë. Pa tjetër, por po më referove gabim, tani edhe herë, se duaj të bim debat, po më referove gabim, duaj të ndërpresë të korrigjoj. E ke gabim. Sa thash këtë që nuk do shpëtohen asyre fare se zi. Po kjo është diskutim, bo, që nivel. Jo, nuk është diskutim. Është një fakt që juve e shtrëmëruat. Dhe unë po e them faktin si ç'është. Kajqësht. Tani, dalim nga kjo marveshje për emigrantët. Vetëm një gjë se është deputeti Vlorës, është deputeti Qakut Vlorë. Tani, as kush në këtë qeveri nuk ditë të thotë se është zjedhur Gjadri dhe Lezhë. Se jo Vlora? Në këtë qeveri. Qeveria juaj, qeveria e para një zotri, e para një zotri. Sepse Italia me Shqipërinë në 70.000 nga Vlora në Brindisi. Pse nuk e ka bërë në Vlorë? Ashtu. Se ka bërë një marrë gjatër? Po pra e bërët 5 herë një të nësutje. Po kush është pronari i Shqipërisë pra, që cakton pikat? Në e thuaj ti. Zotriku, ka një marrëveshje. Se është zgjedhur, zotri, ma thuaj ti pse është zgjedhur jo Flora dhe gjatër. Po pse jo Durrësi? Mund ta përsëritësh. Ose Palasa, ose Dërmiu. Po sa vjet? Jo, ka shumë rëndësi kjo. Ka shumë rëndësi kjo. Pse ka rëndësi? Do të shpjegoj zotria. Do të shpjegoj zotria. Ne do po do të dëgjoj. Po jo se përsëritë 10 herë. Shkurtimisht vetëm të lutem që të mos u mbasi minutash. Kur arrihet një marrëveshje mes dy vendeve,
do të thotë që të dyja vendet kanë arritur në një pikë të përbashkët, në një konsensus. Do të thotë që dy grupe ekspertësh janë ulur me njëri tjetrin, kanë bërë të gjitha pikat pro dhe kundra arritjes së gjetjes së vendit në koordinatat më të mira, jo vetëm gjeografike, por nga të tëra anët, të patjes së një aeroporti aty afër, të patjes së detit afër, të situatës gjeografike apo të qytetit larg, dhe kanë vendosur që sipas të dhënave teknike apo gjeografike si e doni, është menduar që ajo pikë aty është pika më e përshtatshme për të dyja palët. E qartë. Dhe kjo është një vendosje, kjo është argumenti i marrë, argumenti më i dobët që kam dëgjuar deri sot për këtë gjë. Po sigurisht, sepse do harxojmë pa bërë kjo marrëveshje. Kjo marrëveshje, kjo marrëveshje, kjo marrëveshje me zgjedhjen sepse kanë aeroportin më i dobët që kam dëgjuar në Vlorë. Lita të kemi aeroportin në Vlorë. Kemi bërë, kemi bërë aeroportin në Vlorë. Aeroporti zotrin në Vlorë. Na e tregon pse zgjodhe me Shëngjinin dhe jo Vlorë. Po tani ti do të të them. Ke 70 milje, ke 120 km. Okej, Lita të lutem, dalim nga kjo. Kjo Marrëveshje italiane dhe qeverisë shqiptare. Ka qenë në qendër të vëmendjes së reportazhit të Rai 3, të publikuar edhe ditën e djeshme, episodi i dytë të reportazhit të Report, që e ka vënë në qendër të vëmendjes edhe kryeministrin Rama dhe qeverinë shqiptare, i cili në fakt sot ka reaguar nëpërmjet një video mesazhi duke i quajtur baltën e hedhur ndaj tij edhe ndaj qeverisë shqiptare si një baltë që hidhet ndaj Shqipërisë. Ndjekim pak disa nga momentet kryesore të këtij video mesazhi. Dy ditë pas publikimit të dokumentarit Rai 3 ku adresoheshin njësër akuzash për qeverinë shqiptare, kryeministri Edi Rama ka reaguar sërish duke e konsideruar balt për vendin të eksportuar nga Italia. Përmes një video mesazhi adresuar qytetarëve shqiptar dhe jo vetë emisionit, ai tha se qëllimi i medias italiane ishte për luftë politike, ku pretendon se trajtimi u bë pa fakte. Ata e kishin me qeverinë e tyre, dhe deri këtu janë në drejtën e tyre të shenjtë. Por ama kur pastaj fusit vallë dhe qeverinë tonë, duke marrë autobote me lumë nga kanalet e ujërave të zeza politike dhe mediatike këtu në Tiranë, për të thënë atje se marrëveshja e qeverisë italiane me qeverinë e Shqipërisë është vetëm e keqe, po është bërë dhe me një narkoshtet, me një qeveri ku shumë antarë të saj na që nga dënuar si të lidhur me mafian, ata shkelin jo vetëm mbi të vërtetën, po dhe minderin dhe me dignitetin tonë shtetëror dhe kombëtar. Duke ju referuar deklaratës së dhënë përmes një kamere të fshehtë të ish zëvendës kryeministrit Arben Ahmetaj, Rama tha se gazetarët kanë përdorur figura të errta. U përdorën si heronjë të këtyre shfaqjeve figura të errta. Një kriminal italian i dënuar 17 vjet nga drejtësia shqiptare për tërë zeza, një i arratisur i shpallur në kërkim ndërkombëtar nga SPAKU, një i mbyllur në arrest shtëpie nga gjykata speciale antikorrupsion, një i përjashtuar nga vettingu në sistemin e drejtësisë. U mora edhe do një opinionist veteran i luftës me gjysmën vërteta kundër meje dhe qeverisë sonë, qysh se s'mbahet mende, ku diun kush tjetër. Ai u ndalte ballafaqimi që pati dhe me gazetarin italian. U habitën gazetarët e Reportit dhe thanë që unë jo nuk i ka asnjë pyetje, po e kërkova vetë, publikisht, ballafaqimin me ta. Thanë që këtë politikanët e tyre nuk e bëjnë dhe e quajtën madje kurajo të madhe, por në fakt e imja s'është kurajo, është krenari për Shqipërinë dhe për emrin shqiptar. Nisur nga protesta që ka njoftuar opozita pas publikimit të dokumentarit të Rai 3, Rama i bëri thirrje shqiptarëve të braktisin Sali Berishën dhe t'i dënojnë me votë. Shumica që i ka braktisur prej kohësh duhet bëhet gati për t'i shkatruar fare me votë në ditën e afërt të gjykimit popullor. Martin, çfarë shqetëson Edi Ramën? E njësoj veten baltën që hidhet ndaj tij, e njësoj me Shqipërinë dhe shqiptarët. Reportazhi i Rai 3 ka nxjerrë disa probleme dhe problemet më të mëdha janë ato në fakt që thotë ish numri 2 i qeverisë shqiptare, Arben Ahmetaj, dhe unë mendoj që nëse ka pak nervozizm, zoti Rama, është pikërisht akuzat që ai hedh në reportazhin e Rai 3 ndaj kryeministit, ndaj qeverisë. Doli të bëndë edhe këtë sqarim sot, këtë video mesazh.
Ajo e ka shqetësuar thonë. Un mendoj që kjo është themeli i gjithçkaje që ngrihet mbi reportazhin e Rajtar, sepse jam i sigurt që edhe gazetarët italian nuk e besojnë që Shqipëria është një narkoshtet. Nuk e besojnë? Nuk e besojnë. Bojte jam i sigur që edhe Eno që qesh nuk e beson, jo e besoj, oj të besuar. Me gjitha të... Eno bën pjesë në atë kategori njerëzish që ka vite që thotë që Shqipëria është narkoshtet. Po, nuk është narkoshtet, ka konceptet në narkoshtetin e gjërët janë nesë. Konceptet më të qarta se e që dole në emision, s'ke ku qenë. Po atëherë i bje... Numëri 2, njeri u ti ingusht e akuzon që ka pritur gjithë mafjen e Shqipërisë në zyrë dhe ka vendosë dhe koordinatorë për mafjen. Tani, më shumë se ka që nuk e di qarë do doni dhe është, nuk e di, është guximi mafë të mbrosh diçka që duhem vërduar në kokë. Shikoni, linjën mbrojtëse, jeni në gabim në këtë linjën mbrojtëse. E ka një problem, edhe problemi është që ta shumë, sepse ka një loj përgjithsie, sepse ka zëvëndës kërinisin në azil, një njëri i kërkuar nga drejtësia. Kush ja qoj zëvëndës kryeministrin? Sali Berisha ja qoj apo e zëllë vetë? Ai vetë, e zëllë vetë. Si bëjt kësa gjëja? Te po them, është problemi me i matë të bajt e ama. Nuk është problem, është provë. Prova përfundimtare që vërteton që qëfar kemi thënë ne si opozitë në 5 apo 6 apo 7 vitet e fundit, është egzaktësisht ajo që kemi thënë ne. Qëfar ka thënë Dritan Zagani për Sajmir Tahirin është e vërtetuar. Qëfar thaj Nuhu, komisari për rajet, është e vërtetuar. Qëfar kemi thënë ne për vjedhjet e votave me grupe kriminale, i keni të vërtetuar. Tre deputet të partijë socialiste i keni në metamorfozat 2. Dalin se si do vrasin njëri tjetrin. Qëfar drejqin duhet të kërkohet më shumë në këtë vënd? Dhe kërë që nga problem? O kërë është skandal, nuk është problem. I keni gabim sepse unë s'kam lirë me ka gjithë opinioni publik për para, më. Êshtë vërtet, janë vërtetuar këto të gjitha. Atëherë, po thoja që... Ja ta përfundoj argumentin. Po, po, më falë se... Jo, s'ka gjë. Po thoja që ky është problemi më i madhë dhe që Edi Rama e ka nervozizmin pikrisht me faktin që numri 2 i qeverisë ti me probleme me drejtsinë shqiptare ka nxjerrë disa gjëra edhe pse... a i do të kishtë të thënë emra fjalla vjen, nëse... Qfarë që priste kapot e mafjes në kryeministri? Në qovë se thotë, kapot e mafjes, do të thoshtë të ka qenë kë. I përmëndi emra? Pra, është t'i pabesueshëm, thonë ju, okej. Nderi sa a i të thotë emra, unë themë është t'i pabesueshëm. Ashtu si që ka shumë drejtie, për faktin sepse jemi mësuar sa herë ikin nga pushtetja, apo kanë probleme me drejtsisë, me drejtsin, njerëzit fillojnë e flasin, edhe pse flasin shpesh kuturu, ose pa fakte dhe pa emra konkret. Nëse do ketë emra konkret, X kriminel i lidhur me mafian është futur të kryeministri filan dit apo muaja dat, atëhere, hajde, flasin. Të pyes pak Zotin Metaj, deklaratat e Arbena Metaj ishë zëvëndës kryeministrin tuaj ju shqetësuat? Si shto të zoti Leka? Shikon, nëse më duhet të flasë për deklarimet e zotërisë, ju thatë, të pak të mendimin personal është që në përgjithsi jeta na jep shumësime për ditë. Për njëjarja po histori që në ndodhin neve personalisht, apo për njëjarja po histori që shohim që ndodhin të tjere. Dhe mendimin personal është që një nga mësimet që jep jeta në rastin konkret është që si nuk duhet i zgjedhin bashkëpunëtorët me të cilët kemi plane për të punuar afatgjatë. Pra ka gabuar Edi Rama që ka zgjedhur bashkëpunëtorë Arbena Metaj? Unë jam duke e thënë mendimin tim. Sigurisht që pastaj janë histori dhe stërë treguara që njerës që bje nga pushteti pastaj të mundohen të bëjnë tokë të djegur për të marrë me vete këdo që të gjejnë para, po ajo që unë duhet të temë është që ne duhet jemi të kujdesshëm dhe jemi të kujdesshëm që këte jetutje të ndërtojmë perimetri tonë mbrojtës në të gjitha fenomenet tila. Ka që kam për tëmë për histori në fjallë. Nërsa përsa i përket pjesës që emisionit të Raj 3, më duhet të temë që vura re një situatë të ndërsjellë të fasonerie në fakt. Shpër të të situatë të ndërsjellë të fasonerie?
Ja jam duke shpjeguar. Ne jemi mësuar në fakt të shikojmë gjatë viteve shumë fasoneri që imprenditori italian kanë ardhur dhe kanë hapur në Shqipëri, po duke sjell lëndën e parë nga Italia, duke u punuar këtu dhe duke u kthyer pas. Ndërkohë pas një situatë ndërsjell, sepse një gazetar italian erdi dhe mori një lëndë të parë tek llumi i llumit këtu në Shqipëri, një pjesë të anti-shqiptarëve të pakët që ekzistojnë në Shqipëri, e çoi në Itali, i bëri një qepje siç dinë italianët i bëjnë made in Italy, dhe risolli në Shqipëri për ta shitur dhe për t'ua veshur opinionin publik. Më vjen shumë keq sepse në fakt ne jemi duke diskutuar për një emision të Rai 3, të kanalit të tretë për nga rëndësia të televizionit publik italian, po as pak nuk dua t'i mungoj në respekt cilësisë e emisionit apo dhe punës gazetare, po më duhet të them që nëse ne duhet të flasim për emisionet që Italia prodhon për Shqipërinë, të tilla janë ministri Rama, qoftë në episodin e parë. Unë jam duke të thënë mendimin tim Erla dhe më lidh ta mbaroj sepse do të arrijë aty. Okej. Emisione për Shqipërinë, sidomos vitet e fundit, në Itali prodhohen me dhjetra për të mos thënë me qindra, të gjitha kanalet, qoftë Mediasetit, qoftë të Radio Televizionit Publik Italian apo dhe kanalet të tjera, prodhojnë emisione, reportazhe që në pjesën më të madhe të tyre për kënaqësinë më të madhe time, po besoj edhe të gjithë shqiptarëve, është promovimi që i bëhet Shqipërisë si një vend ku jo vetëm mund të kalojnë pushimet sezonale, po edhe mund të jetohet. Kjo është çështje tjetër, po ama. Jo, më li të mbaroj sepse nuk prodhon në një portal vendi. Ela, të lutem, më li ta mbaroj. Më li ta mbaroj. Është investigative këtyre. Më li ta mbaroj, të lutem. Po, patjetër që është një emision investigativ, po është një lajm për Shqipërinë. Dhe nuk do të thot as pak që lajmet që kanë bërë për Shqipërinë, qoftë Bruno Vespa apo Fabio Fazio apo Lili Gruber apo plot gazetarë të tjerë ku japin opinione të shkëlqyera dhe mbres lënëse për Shqipërinë janë më pak të rëndësishme. Nëse vinë një gazetar që quhet Giorgio Motola, më fal, nuk mund të ulim cilësinë e gazetarëve. Pra, mos emisionet kulturore me ato investigative, se nuk kanë qenë në një vend ku prodhohet një fluks i madh emisionesh për një vend tjetër, sikurse është në këtë rastin ton tani Shqipëria për Italinë, nuk mund të pretendosh asnjëherë që 100% e emisione do të jenë të gjitha pozitive. Do të ketë patjetër dhe emisione si punë e këtij Giorgio Motolos, që erdhi dhe provoi motorët e shpifjeve të llumit tu në Tiranë dhe pastaj i ktheu në një lajm që sidoqoftë ishte një lajm i dhënë në siç e thash në televizionin e tretë, Rai 3, që është një televizion me audiencë lokale në Itali. Dhe duhet të them që thjesht nga audienca e radio televizionit kuptohet çfarë qëllonte dhe çfarë synonte lajmi. Më duhet të them patjetër që nëse më duhet të marr Erla, më dëgjo, lutem mos më ndërprit. Ne audiencën e emisionit në Itali, po, ne kemi audiencën qëllimin, tonë. Tash, e pra, jo, audienca jon këtu del qoftë në episodin e parë ka dalë Erla, po nëse ne duam të marrim kush janë reporterët e vërtet italian që bëjnë lajmet e vërteta për Shqipërinë, unë të paktën për veten time, po besoj gjithë ne jemi gjithë të prirur të besojmë që reporterët e vërtet të lajmit për Shqipërinë janë ata mirat e italianëve që jetojnë në Shqipëri. Jo ai gazetari italian që erdhi këtu në një ditë të caktuar, thithi atë llumin e llumit dhe u kthye atje në Itali duke folur për një vend që ai e ka vizituar qoftë një herë në vit apo një në 10 vjet. Ndërkohë jo s'ka mbaruar. Ndërkohë që janë siç e thash mirat e italianëve që jetojnë në Shqipëri, e shikojnë vetë dita për ditës. Janë dy gjëra që nuk është se kanë jo, jo, kan lidhje njëra me tjetrën, ëh? Sepse askush nuk zgjedh të jetojë në një narkoshtet. Pra, askush nuk zgjedh, askush nuk zgjedh të ndërtojë jetën e tij në një narkoshtet, të investojë biznesin e tij në një narkoshtet dhe aq më tepër të promovojë një narkoshtet. Dhe nëse 99% e emisioneve që prodhohen në Itali për Shqipërinë janë të gjitha duke parë Shqipërinë si një destinacion jo vetëm turistik, por edhe një vend që është duke zhvilluar me reforma të shpejta dhe është duke arritur drejt standardeve europiane. Okay. Dhe në fund fundit, isha duke thënë diçka tjetër, dhe mbaroj, të lutem, më ki dhe pak durim, nuk besoj se flasim për një narko shtet që ai Giorgio Motola e gjeti këtu në Shqipëri, ku jo, në fakt Shqipëria... Jo, kryeministri Giorgio Motola, edhe unë jam duke kthyer përgjigjen time, Erla, me qenë se kemi arru për të punë këtu. Dakor, kraj, i tha që e kam lëtuar narko shtetin në shumë media të tjera... Tani besoj më keftua që unë kthej përgjigjen time, sepse nëse duhet të kthej përgjigjen kryeministrit, jemi okej, e dëgjuam. Okej. Përgjigje ime është kjo që nëse flitet pasaj për një narko shtet të supozuar të ati gazetarit e Rai 3-shit në Itali,
kam idenë që duhet të përballet ai gazetari me shumë fakte të tilla, sikurse është ai që janë liderët dhe partnerët tan strategjik, po edhe gjithë liderët e Bashkimit Evropian që e zgjedhin pikërisht Tiranën këtë vend si tryezën e vendimarrjeve të mëdha, jo vetëm për rajonin, po edhe më gjë, gjeopolitik. Dhe nuk besoj se liderët apo alat tan strategjik janë të paaft në rasin më të mirë për të mos thënë të korruptuar në rasin më të keq që zgjedhin një vend si Shqipëria që është narkoshtet sipas motolës apo motorëve të lumit atje. Okay, ja, në një kohë që Shqipëria dhe Tirana është vizituar ose është ftuar kryeministri i Shqipërisë për të vizituar nga të gjithë liderët që vijnë në rresht evropian, qoftë për të ardhur në Shqipëri, qoftë për të pritur në vizita zyrtare kryeministrin e Shqipërisë. Kuptova argumentin. Nëse të gjitha këto të lëmë ty të dyshosh që bëhet fjalë për një narko shtet, atëre këtu ka marrë fund. Këtë po mundojnë fakt të sqaronte dhe gazetari italian nëpërmjet reportazhit. Gazetari italian nuk po mundoi të sqaronte. Gazetari italian nuk po mundoi diçka, po mundoi të reflektonte llumin që kishte fitur këtu në Tiranë. Jo tani që e zbuluan italianët, por prej kohësh ky vend është narko shtet. Kush italian zotri? Se italianët jetojnë këtu. Të dëgjova, po desha. Po punë e madhe. Italianët jetojnë në Shqipëri. Kështu që përcaktoje kush italian. Përcaktoje. A ka mundësi? Mos fol në përgjithësi italianët. Përcaktoje. Se për shkakun kam 2000 italianë që mendojnë ndryshe nga kjo shteti. Ja të mbaroj unë, të dëgjoj. Po të flas ti, po flas audiencës. Të mbaroj unë edhe pastaj fol sa duash. Jo, pra, zot të las unë të flasësh nëse thua fakte të paqëndra ose përcakto. Tani do ndryshosh. Bash bisedimosh. Po pra, po tha italianët, thjesht se përcaktoj një italian. Unë të dëgjoj. Ti qetësohu, ne dëgjojmë shumë i qet. Unë jam shumë i qet. Jo, unë përgëzoj vetëm për gjë. Unë përgëzoj për gjë. Jo, nuk më duhet përgëzimi juaj. Ke marrë guximin të dalësh të mbrosh diçka që është absolutisht e pambrojtshme. Jo, e thënë nga një përfaqësues Edi Rama ta ditë të bënte për të non grata. I shpau non grata nga Bashkimi Evropian, nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ky është guximi i madh zotëri. Të lishtë flasësh për standardet e Bashkimit Evropian. Ministri që duke përfaqësuar atë krijesën që ke aty shkruar në bluzë këtu do lirohet. I shkon shumë mirë ajo ngjyra e zeza sa i krijesës, sepse është atje ku ka vendin i izoluar pikërisht nga Bashkimi Evropian dhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ne guxim shumë, por çka kemi shumë. Jam më shumë se sa kaq, jam më shumë se sa kaq. Ne duhet parë vetëm ajn iceberg. Guximi dhe në zotë i Rama ta di dhe të vendosë deputet për këto guxim që ke si, që si, dele si, dhe tua si. Këto gjëra. O, zotri, ishala për shenë të emisionet. Jeta ime nuk është e lidhur me deputet lëgu, zotri. Unë shpresoj shumë jo, sepse je një guxim ekstrem, një guxim kamikaz. Për të mbrojtur diçka që nuk mbrohet. Cilësitë e tjera që kam janë shumë të lakta se sa guximi. Shumë mirë që e mbron dhe bravo që tani mos era me thelbësore. Dhe thelbësoria është që reportazhi Raj 3 ka qenë gozhda e fundit e ngulur në kofinin e kësaj qeverisje. Me prova, me emra dhe mbiemra. Me zëvendës kryeministrin, që ky i thot lumë mund të jetë lumë ai, po këta i njohin më mirë se e kanë pasur shef deri para 10 vjetësh i fizikës. Është duke, dëgjoj, mos vi në gojë ti me fjalë që nuk i them se ndryshe asun të. Po lumë the apo jo? Si? Me intervistën lumë. Do të zgjidhim bashkë lumin që ka fabrikuar ato lajme. Po kush ishte? Motori lumi të lumit që dha më bonus atje në Itali. Fatos Lubonja është lumë. O zotri, mos fol për persona që nuk janë këtu, se e keni zakonin të zhini në gojë njerëz që nuk janë prezente. Po jo, ishte pjesë reportazhi, prandaj po merrem me njerëz që nuk janë prezente. Po flasim për fenomene. Kjo është bajta për fenomene, jo për njerëz, aq më tepër për njerëz që nuk janë këtu. Edhe Edi nuk është dakord me këtë lloj mbrojtje. Edi vet tani filloi të flasë. Ti thosh të gazetarit në emër të Edit, palenë të italianëve. Fakte. Priti sa gazetari i iku në Itali, bëri dhe intervistën nga Italia dhe doli u përgjigjë. Dil nga skenari i tragjik me italianin që u ka shkruar ai lart te penxheria sepse u ka braktisur audiencia e Sinaloas. Lumi apo Edi Rama. Dëgjojnë as mure. Kush e priti? Po u braktisin shqiptarët. Po lëre këtë, më lëre këtë. Lëre na braktisin. Nuk e kupton. Kush e priti përfaqësuesin e Sinaloas? Po kush e priti? Tani po flas në shumë niveli i situatës. Çfarë po thua? Kush e priti? Jo, nuk vetëm. Ai e priti në kryeministri se e mori shumë nga Vlora. Po që se mendon se ti do të njohësh se është interesuar për kazino dhe unë do vetë nga Meksika. Që nxjerr ti nga goja e ke gabim. Kam nxjerr nga goja e di apo jo? Po, jo, unë kuptoj që Shqipëria dhe Tirana. Në intervistë të kryeministrit, i cili delë thot çfarë nuk është Shqipërinë më zotë. Dhe nga liderët e gjithë Evropës e gozhdoi. Si tryez dhe dëshmitari mori numrin e dytë të tij. Me të rajonit dhe më gjithë se sa rajoni. I cili numroi mafjen e Dibrës, mafjen e Durrësit. Grupin e Gojës. Me emra dhe mbiemra. Koordinatori Erbys Agasi tha. Nga Bashkimi Evropian. Po lëre më shto Bashkimi Evropian. Lëre këto. Shqipëria është kryer në një vend të madh që eksporton kriminalitet dhe bashkriminalitet.
Antare me të drejta të plota e bashkimit e Europian. Sa mirë ta jirin ku e kene më? Për fatin tuaj të keq. Ministrin tuaj të brëndshëm ku e kene më? Të një grupi shumë të pak të antishqiptarës. Një 10 kryetar bashkisë ku i kene? Që mendoni se mund prodhoni lëngu qiptarë. Një 15 deputet ku i kene? Ju jeni antishqiptarë. Po si është mundur që sa fudorën e Tirana nxjerr vetëm kriminal? Si është mundur gjë e tillë? Pse s'ka ndodhur më parë? Ka qenë vajta më parë në pushtet. Si s'ka ndodhur një herë kjo histori? Pa tani po bëjmë analizën e të majtë. Sigurisht ta bëjmë ose se njefti. E ke të stampuar një gjoks. Se e njefti. E ke të stampuar një gjoks. Po, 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 ja këtu, këtu. A i ka duar të luer me gjak. Njerëz ishte pafajshëm të shtinë në bulevar. Historim vete tani. Ka duar të lara me gjak me të pafajshëm të edhe lera atje në gërdec. Dhe ju jeni po aqë bashkëfajtor sa i. Tani do flasim për gjërë tjera. Jo, sepse po flasim për standarde europiane dhe s'mu të flasim për atë. Që mos e futa atë në loj. Tani po ka jem të një intervjist e cila e ka goshduar Tiranën nga fillimi deri në fund. Po mirë zotri, shpëtuat. Nuk din dhe çfarë të fosh zgjedhjet e ardhshme. Harroi dhe versionin që i kishte kishte zgjedhjet e ardhshme me përfaqësuesin në fund. Se shfituat këto të fundit. Po pres mos të fitojnë. Ju jeni në fitojnë mesazhin që i tha bëzhurm, të erdhi me mesazh. Të erdhi me mesazh që do thanë bëzhurm. Se tani tani fillove ke ti nevojë për syzëm duket se unë kam kartë me mesazh. Ai pse kush funksionon te ju? Lëre po mjaft tani se s'ka mesazh. Duro zotri, të mund fuajt edhe. Është një shprehje Nietzsche si po ta them për ta mbajtur mend. Nëse shikoni nerën po një kohë të gjatë. Mos ma cito. Nera kthehet pasaj të të shikoj ty. Mos ma cito se më ngjethet mishi i imajti që citon atë në problemeve të mentalitetit që u ka hedhur në kota e zotëria. Mos më emocionon kaq fort se nuk e pajtë debatin me ty pastaj. Jo, nuk je tipi im për të emocionuar, mos intervista e dëshme pa vlerë me njëri tjetrin. Jo, mos kam asgjë. Më lër të flas atë të marroj punë, sepse nuk ka rëndësi fare kush është përballë. Debate kemi, ëh, bashkëbisedim. Po, debat, po jo të kthehet në zhurmë ose pastaj nuk ka kuptim. Ja ta përfundoj. Se përfundova unë. Lita. Ai përfundoi. Lavdrim, të marrë ca kohë. Një minutë kohë nga koha Litës. Ajo që ka ndodhur dje është vetëm preludi i një historie shumë gjatë. Fitore së ardhshme të. Historinë Shqipëria narkoshtet e kanë nxjerrë gazetat e rëndësishme evropiane. Independent, liderët e cilëve vinë zën radhë në Tiranë për të takuar kryeministin e Shqipërisë dhe zën radhë për të ftuar për vizita zyrtare në vendet e tyre. O shoku Enver, na lër ta marrim të drejtën. Po Enverin e ke gjoks. Ja ku e ke Enverin atë gjoks. Enverin e ke mbi kokë. Enverin e ke gjoks. Dhe po çohet Enverin prapë në. E ke gjoks dhe e ke. Po na lër ta marrim gjatë atë se Enverin do të ishte me ty tani. Te jap fjalën Litës sa të qetësoni. Mjaft tani se ashtu. Është i qartë, është dhe llumi që përmendet këtu janë njerëz shumë të ndërruar. Lajmet e antishqiptarëve. Dëshmitari kryesor konsiderohet lum nga kryeministri, ky nuk është problemi. Ka qenë bashkëpunëtori i tij më i ngushtë për kush e di sa vite. Njeriu që i besoi postin e ministrit të financave dhe i besoi edhe rindërtimin, portofolin e rindërtimit. Ka punësin njeriu pas pjesës së kasës. Që për zgjidhje të faktëve ka kundërshtuar dhe inceneratorët se si jemi duke marrë me të. Tani, emisioni i dieshëm, unë besoj që ka rezonuar gjëre gjatë në Evropë, edhe gjëre gjatë në Evropë jeni të sigurt për këtë gjë. Të jeni të sigurt për këtë gjë. Dhe ju do shikoni, do shikoni artikujt të gazetave të rëndësishme në Evropë, që do flasim për këtë gjë. Ju do shikoni se çfarë është duke ndodhur. Më në fund e vërteta është guxuar dhe po thuhet haptazi asu që është. Kjo është ky debati. Kjo është çështja. E në përfaqësuesin non gratës, ju keni në resht, i keni tuajet në spak, ishë zëvëndës kryeministri në arati, përmërështë se thoni sot që ti zgjedhin pas ju jeni ju si keni sjell krimin në Shqipëri, më fal parti e kriminalizuar nga ajo DFTZ-ja. Meqense e instaluar krimin me një projekt shumë të kjo, sepse jam shumë dakord. Pikërisht prandaj kemi arritur në pikën që reforma drejtësia ka ofruar ju ka kthyer nderin evropian. Reforma e cilë po lë pa njerëz më, do të vinë pa deputetë të drejtues. Ne kemi një drejtësi që bën drejtësi dhe që askush nuk është më i barabartë se të tjerët para ligjit. Kështu që kushdo që ka abuzuar, qoftë edhe me një pikë dielë të shqiptarëve, bashkë me ca të tjerë, për sa kohë nuk janë në ligj. Kjo është pikërisht për merit të Partisë Socialiste. Është qartë, Lita. Është qartë që qeveria dhe majoranca përqejnë vetëm lajmet e mira në mediat botërore, sepse lajmet jo pozitive i shkaktojnë kokçarje dhe kryeministri Rama bullizon gazetarët për shkrime apo për video që nuk i pëlqen dhe deputetët tentojnë të bëjnë dhe patronazhimin e gazetarëve për t'i mësuar atyre se si duhet bëjnë pyetjet, se si duhet bëjnë reportazhet, kronikat, etj, etj. Kjo është puna jonë, mirë apo keq e vendosin qytetarët, qytetarët italianë e pan në 4 milionë një share një share të jashtëzakonshëm në Itali dhe ajo pan në Shqipëri.
Bashkëndaje me kolegun Leka që e gjithë problematika e ati reportajshi në episodin e dytë ishte Zoti Ametaj, për të në vërtetën. Sepse Zoti Ametaj, pavarësisht se tentojnë t'ja ulin pakat rëndësin që ka pasur brenda Partisë Socialiste, ishte ministri kampioni i kësaj qeverie, ministri financas, ministri i rindërtimit, ishte super ministri dhe kishte më shumë vite në PS se sa shumë të tjerë. Pra nuk ishte njëri i panjohur, jetonte dhe punonte në paradhomën e kryeministrit, ishte i vetmi person në qeveri i cili hynte në zyrën e kryeministrit pa trokitur, dhe i vetëmi që e bënte për të qeshur. Po këtë të duhet të detaje që të dishti, se ti ndoshtë të skivu në paradhomën e kryeministrit, dhe pa kuptosh se si funksionan mekanizmi. Nuk kam qenë aty për të ruajtur si që keni qenë juve. Po ne kemi njerëz dhe që na i tregojnë në këto detaje, nëse kemi rarë. Po jo, se kam rarë. Edhe shumë gjëra të tjera na i kanë treguar. Si për ata që hynë dhe dalin, dhe si që kanë dalur të konfirmuar nga njerëzit e vendit kryeministri se kush hynte dhe dal. Se ne i presim jashtë dera, me foto dhe me video. Ai i tregon se kush ishin. Kjo është problematika. Mund të la një minutë kam për të ndihmë diçka më pas. Kam unë një gjë. Patjetër, te ty do vim, ty do ta mbyll këtë pjesë të parë, Leka. Po. Ajo okay. Ja një sekond ta gjej Martinin. Ne kemi patur gjithmonë dhe kemi kompleksin e të huajve. Po. Sepse të gjitha këto akuza që thot reportazhi i Rai Tre i ka bërë opozita me kohën Shqipëri. Si denoncime, pra si nuk denoncime. Tha asgjë të rrethuar reportazhi. Unë mend edhe media. Radhë kishte prova ti. Kishte zëvendës kryeministrin që të thotë, po si quhet prova ai? Zëvendës kryeministrin që thotë kanë hyrë bocët e mafias së Dibërës. Që nuk e lan prapë. Atë Agasin e ka koordinator të gjithë grupeve, kjo quhet prova, çfarë doni më shumë? Çfarë do kërkohet provë? Çfarë kërkohet më shumë se kaq? Për çfarë? Kush është prova që kërkohet? Ke, po kush është prova që kërkohet pra? Po ja, mund të them që ju ishit një nga ekzekutorët e procesit. Njeriu i ngushtë që thot, ky ka pritur gjithë bosë dhe i kontrollon dhe vetë dhe jep të favore. Ju jeni një nga ekzekutorët e procesit të 21 janarit. Ka që thjesht. Ja, ka që thjesht. Ja, e thashu një prov. U akuzova. U akuzova. Edhe një tjetër. Unë kur ti je kryeministër, unë jam kryeministër e ti zëvendës kryeministër, do të ta marr për provë. Do të ta marr për provë. Për momentin nuk ta marr për provë. Me çfarë deshë? Me çfarë deshë? Lum, lum ti kam dyshime të zbeta, kam dyshime të zbeta. Ati i rënoi median, ai fitoi 135 milion në gjykat arbitrazhi, doli dhe tregoi të vërtetë. Përfundoi zoti Leka. Po këto janë të vërteta. Dalim nga tema. Me emra, me mbiemra dhe me njerëz që kanë treguar që thonë të vërtetën. Okay. Dhe ti thuhet lum Fatos Lubonjës në këtë emision, që unë nuk kam lidhje me të, ai është i majt në mendimin e tij, por respektoj për dinjitetin e tij. Po kush e përdori këtë? Ti thuhet lum Ola Xhamës, sepse i bëri një llogari shumë të thjeshtë. Të gjitha anti shqiptarët janë 2 miliard euro. Të gjitha anti shqiptarët janë lum. Ore të jetë për Edi Rama, gjithë shqiptarët janë lum. Edi Rama e ka këtë, gjithë shqiptarët janë lum dhe mirë është ti. Po e rëndësishme është që të na mbushet vendi me ata që vinë nga Afrika, që pse do të duhet folur bash. Po të jetë këtu, po lëre ti profesor si Edit me Edin do të flasë. Do të lekë ta përfundoj argumentin e tij. Se ndryshe s'të njoh fare, po ti ja ardhur të mbrojë durimin. Ata janë thënë nga opozita, nga media me kohë, por to nuk e kanë tronditur qeverinë e Zotit Rama. As nuk do ta trëndishim. As sigurisht, sepse vim tek çështja e problemeve të opozitës pasaj dhe prandaj nuk trënditet ama dhe kjo që ka bër e tham dhe nuk kemi nevojë ta përsërisim më që e reja e gjithë kësaj është sepse këto i thot zëvendës kryeministri ish zëvendës kryeministri i Zotit Rama dhe faji dhe përgjegjësia Zotit Rama është e para tek fakti që në administratën e vetë gjerë tek zëvëndës kryeministri ka arritur të gjeja apo jo njerëzit e duhur. Pra, këtu problemi është që ka marrë kë gënjeshtarë të. Korrupsion nuk është vetëm do të thonë nuk ndodh që Rama të gënjej, jo. Po, Martin, nuk ndodh që Rama të gënjej. Edhe të mos përzgjedhësh njerëzit e duhur. Pra, do të thonë Rama edhe të heqësh shpifin e vet apo 300 vet nga puna me fat të drejtë e tjera të tjera dhe ky i vetmja pikë ku mund të kapet Rama është tek mënyra e informacionit që kanë patur gazetarët italianë
me ish zëvëndës kryeministrin në arrati dhe fakti që e Rama përdore ato fjallin në lume tjera tjera, sigurisht i përdori për gazetarët italian, po edhe për që politika me median ka dalur gjithmonë e humur, prandaj duhet të ketë parasysh që të gjitha këto, ky nervozizëm i shfaqur, nuk është në dobi të tij. Dhe e fundit është kjo që Rama, ose më sakt e gjithë reportazhi, ngrihet mbi fabulën e një televizionit të majt italian kundër një kryeministi televizion shtetror. Të dashur, kundër kryeministi të majt do diell. Shtetror, po, okay. Se jeni gazetar tani, të lutem, po mos luani me këtë histori se është drejtuesi. Ata janë njerëz, që kanë ndërtuar. Zoti Leka po thoshte që nuk e kanë qëllim Ramën ata, kanë qëllim për të goditur Melonin, ata e kanë të pranë. Ata kanë qëllim gjithçka që i ka dhënë Melonin dhe nesër kanë apo se kanë qëllim Ramën e treguan me humor me Ramën, kjo është e zbërthyen totalisht. Zoti me cilin ka bërë një marrëveshje Gjorgja Melonin, dhe ai tha e thira, më thiri e nga Vlora, më tha ma prit përfaqësues i kartelit Sinaloa, se kupton ti? Dhe nuk kontrollohet, po ku t'ia thot Rama këto gjëra? Kush i ha këto? Nuk u kontrolloh ka njeriu që i kryen ministri backgroundi, kush është çfarë profesor? Po këto po tha Rama, se sa po e themi këtë gjë. Po ky është turpi i madh. Po si është e mundur që Bildi në të njëjtën ditë ta marrë këtë thotë që vllai Edi Ramës është në hetim për një dërgesë të madhe kokaine nga prokuroria e Hanoverit. Si është e mundur i gjë e tillë? Po se të gjithë janë lumë këta. Të gjithë janë lumë Bildi që publikojnë 184 në 3 se si vidhëshin dosjet. Po 339 të gjitha krijesat që mashtrojnë. Gjithçka krijesat njerëzore që mashtrojnë ju i përpisni Thot, ju jeni lumë, unë jam ai që zotri. Po lëre më të bësh këtë histori. Duhet të vi këtu të bësh këtë gjë. Ore, mos i bëj të bëj të zotri. Është mbrojtje, është mbrojtje. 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 Është mbrojtje.